Horoskopi ditor, e hënë 24 nëntor 2025. Dashi. Në këtë moment do të keni një sër rezervash të cilat do të mund të shfrytëzoni në vendin tuaj të punës. Megjithatë, parashikohen disa keqkuptime të cilat do t'ju tensionojnë. Mos i mbani gjërat për brenda, por diskutoni hapur për t'i arritur kompromise të rëndësishme. Në dashuri do të ketë diskutime. Demi. Do të jeni të gatshëm që të bëni disa ndryshime, sidomos nëse nuk ndiheni plotësisht të kënaqur me rezultatet e arritura në vendin e punës. Mund të jepni më shumë dhe për këtë arsye disa propozime që kanë të bëjnë me udhëtime dhe zhvendosje do t'ju duken shumë interesante. Këshillohet vetëse të jeni më të kujdesshëm me shpenzimet. Binjakët. Ndonse ndiheni të mbushur me përgjegjësi, të angazhuar dhe me plot probleme, parashikohet një ditë mjaft me fat nga pikpamja sentimentale. Do të kaloni kohë cilësore me një person që ju intereson dhe që do t'ju lejojë të forconi lidhjen tuaj. Këshillohet të mos jeni të ndrojtur. Gaforia. Do të jeni të tensionuar dhe kjo bën që të mos keni as pak tolerancë ndaj gjërave të vogla. Do të jeni të gatshëm të provokoni që të gjithë ata që ju rrethojnë dhe kjo sjellje mund të rezultojë rrezikshme për të gjithë bashkëpunëtorët tuaj. Nëse keni dyshime ose ankthe, flisni hapur me ata që duhet. Parashikohen zhvillime mjaft interesante. Luani. Parashikohet një ditë e cila ju mundëson të rigjeni harmoninë dhe stabilitetin në veten tuaj. Edhe fiziku juaj do të rigjejë sigurinë dhe pozitivitet, ku do të ndiheni të mbushur plot e përplot me energji. Lërini më njan disa tensione të kota. Virgjëresha. Parashikohet një ditë e cila nuk ju sheh në humorin e duhur. Ndoshta keni disa keqkuptime të cilat nuk arrini dot t'i zgjidhni me familjen ose partnerin tuaj dhe kjo fazë pasigurie ju bën nervoz dhe të dekurajuar. Këshillohet që të jeni ju që të hidhni hapin e parë. Peshorja. Do të jeni mjaft triumfator dhe kjo gjë në saj të guximit tuaj, gjë që do të shpërblej sforcimet e bëra në vendin e punës. Kontakte dhe bashkëpunime të reja janë fare pranë. Këshillohet vetëm të jeni më të pranishëm në jetën në çift. Akrepi. Mundohuni të zhdukni gjithë problemet që keni në vendin e punës, pasi tërheqja e tyre në familje ose dashuri mund të shtoj problemet. Ky është momenti për të menduar më shumë për veten dhe ndjenjat tuaja. Shigjetari. Ky është momenti për të treguar realisht se si jeni gatuar, sidomos në raport me ata që ju kanë provokuar dhe nuk kanë besuar në punën tuaj. Do të jeni të fortë, të pavarur dhe dinamik, dhe për këtë arsye parashikohen fitore të mëdha. Bricjapi. Në këtë moment ju jeni në fazë të ngadalt, ku do të jeni të lodhur dhe shpesh do të ndiheni të mbështetur siç duhet nga kolegët tuaj dhe familja. Horoskopi kësaj dite parashikon mundësi të mira për t'i dhënë një shtysë të rëndësishme jetës tuaj, si nga pikpamja sentimentale dhe profesionale. Duhet vetëm të jeni kurajoz. Ujori. Keni ndërmarrë një rrugëtim të vështirë dhe plot pengesa, por do të dini të jeni të fortë dhe kokfort mjaftueshëm sa për të përballuar çdo problem në mënyrën e duhur. Një projekt i ri krijues do t'ju dhurojë emocione të forta. Peshqit. Do të ndiheni të surprizuar lidhur me një vizitë të papritur e cila do t'ju bëjë euforik dhe melankolik në të njëjtën kohë. Një rikthim pasioni dhe miqësie nga e kaluara mund të rilindë sërish. Shmangni ballafaqimin dhe kokfortësinë lidhur me disa çështje profesionale dhe jini sa më diplomat.